Me një formacion mbrojtës me lullakun dhe grezde në sulm, Shqipëria zbretësonte në Alicante kundër Spanjës. Në fush pritet të debutoj edhe Ivan Balliu, ish lojtari Barcelonës, i quajtur ndryshe si katalanasi i kombëtares son, i cili ka tërhequr vëmendjen e medias atje. Panucci rikthen Xhakën dhe Kaçën në mes fush, por formacioni zyrtar do të mësohet pak para ndeshjes. Trajneri Panucci ka vendosur të aplikojë një formacion mbrojtës për ndeshjen me Spanjën për eliminatorët e botërorit 2018. Duke marrë parasysh kualitetet e futbollistëve iberik, tekniku italian vendosi të aplikojë skemën 5-3-2. Risia në formacionin e Panucci't është prania Ivan Balliut, që do të luajë në krahun e djathtë të mbrojtës, ndërkohë që për krahët e tij mund të jenë me Molla, Ajeti, Veseli dhe Hysaj. Në mesfush bie në sy rikthimi në formacionin Taulant Xhakës, por edhe Ergjys Kaçës, të cilëve do të bashkohet edhe Ledion me Mushaj për të goditur mbrojtjen e Spanjës me anë të kundërsulmeve. Në repartin e avancuar, Panucci pritet të aktivizojë dy sulmues, lullakun dhe grezdën. Ndeshja me Spanjës dhe Shqipërisë do të luhet sot në orën 20:45 në stadiumin Enrico Perez të Alicantes, ku mendohet të jenë të pranishëm rreth 200 deri në 300 tifozë shqiptar, ndërkohë që për të garantuar mbarvajtjen e ndeshjes janë angazhuar 350 forca të sigurisë private. Vëmendjen e medias katalana se ka tërhequr Ivan Balliu, i lindur në këtë rajon, por që sonte debuton me Kuqezinjt. Ato shkruajnë se 25 vjeçari nuk ishte qenë kurrë më parë në Shqipëri, derisa e grumbulloi Panucci një muaj më parë. Madje mediat nënvizojnë se ai komunikon në spanjisht me trajnerin e kombëtares son. Ivan Balliu është emri që ka tërhequr vëmendjen e mediave katalanase nga përfaqësuese shqiptare. Kjo për faktin se ky futbollist ka lindur në këtë rajon dhe është formuar në Akademinë e Barcelonës, ose siç quhet ndryshe La Masia. Atje Balliu pati mundësinë të qëndrojë deri në moshën 21 vjeçare, duke luajtur për krah emrave si Bartra, Muniesta, Thiago apo Sergi Roberto, me të cilët vazhdon të ruajë miqësinë. Ka punuar gjithashtu në urdhrat e Luis Enriquez, Guardiolës apo edhe Tito Villanovës. Rreth një vit më parë kanë filluar kontaktet mes tij dhe Federatës Shqiptare të Futbollit, por pasaportën ai e mori vetëm këtë vit, duke u vënë menjëherë në dispozicion të Cristian Panucci't. Ivan Balliu ka qenë gjithashtu edhe pjesë e përfaqësuese spanjolle të moshave, U16 dhe U17, ku njohu iskon dhe kokën. Nuk ishte qenë kurrë më parë në Shqipëri deri në momentin që u grumbullua dhe komunikon me Panucci në gjuhën spanjolle, ndërsa me shokët e skuadrës komunikojnë në gjuhën angleze apo franceze. Këtë mbrëmje Balliu do të ketë edhe mbështetjen e familjarëve të tij, të cilët do të udhtojnë nga Katalonja për të qenë në shkallët e Enrico Perez. Babai i tij Salvador Balliu, i cili është edhe kryetari i bashkisë së Caldes de Malaveja, nuk kishte imagjinuar kurrë se një ditë do të ishte dëshmitari i debutimit të djalit të tij Ivan me fanellën e kombëtares shqiptare. Ndërkohë në Shkodër, përballen sonte në mbrëmje përfaqësuesja e Kosovës dhe Ukraina. Për skuadrën e Shevchenkos, fitoria në Loro Boriçi ka rëndësi, pasi është në lojë për vendin e parë në grup. Përveç kombëtares shqiptare, sot në mbrëmje zbret në fushën e lojës edhe skuadra përfaqësuese e Kosovës që do të luajë përballë Ukrainës së Andriy Shevchenkos. Skuadra e Albert Bunjakut ka arritur të fitojë vetëm një pikë në këto eliminatore dhe në sfidën që do të luhet në Shkodër, ajo do të kërkojë të japë më të mirën. Sipas medias kosovare, trajneri Bunjaku po mendon të aplikojë skemën 4-1-4-1 me Ujkani në port, Paçardën, Rahmanin, Jashanicën dhe Vojvodën në mbrojtje. Përpara këtij reparti do të jetë Alushi, ndërsa në mesfush janë preferuar Berisha, Zeneli, Kryeziu dhe Rashica, që do të jenë në mbështetje të sulmuesit Nuhiu. Ndërsa te Ukraina, trajneri Andriy Shevchenko ka zgjedhur sistemin 4-2-3-1 për të tentuar të marrë pikët e radhës në këto eliminatore, gjë që u theksua edhe nga vetë trajneri Shevchenko. Ky i fundit shfaqi respektin për skuadrën e Kosovës, sidomos pas paraqitjes së saj në sfidat me Finlandën dhe Kroacinë, që i humbi me rezultat minimal, duke shtuar se fitoria ndaj kësaj skuadre ka shumë rëndësi pasi në lojë është vendi i parë në grup. Ndeshja mes Kosovës dhe Ukrainës do të luhet në orën 20:45 në Loro Boriçi të Shkodrës. Ky është Top Channel. Një valixhe dyshim të pranë godinës së ambasadës amerikane në Tiranë alarmoi policinë e kryeqytetit pak pas mesditës. Pas rrethimit të zonës u pritën ekspertët e Gjenios që bën edhe shpërthimin e kontrolluar. Valixha rezultoi bosh dhe alarmi i rrem. Ajo mund të jetë harruar nga ndonjë kalimtar i rastit, por po këshyren kamerat e sigurisë. Punonjësit e sigurisë së ambasadës amerikane në kryeqytet, por dhe banorët e një pallati aty pranë, u vënë në alarm mesditën e së premtes, pasi konstatuar një valixhe të dyshimt disa metra larg njërës nga hyrjet anësore të selisë diplomatike. Policia rrethoi zonën dhe krijoi një perimetër sigurie për më shumë se një orë deri në mbërritjen e forcave gjeniere.
Pas shpërthimit të simuluar, rezultoi se valigja plastike ishte bosh. Policia ka nisur hetimet për të zbuluar nëse valigja është harruar aty nga ndonjë person apo kemi të bëjmë me një rast të qëllimshëm për të përhapur panik. Për këtë po kqyren kamerat e sigurisë së disa bizneseve në këtë zonë, ndërkohë që në pyetje po merren edhe disa dëshmitar. Ish drejtori përgjithshëm i burgjeve Artur Zoto, që po gjykohet për skandalin me tenderin e ushqimeve, kërkoi që të dëshmojnë në proces ish ministri i drejtësisë Manjani dhe ish zëvendës drejtorët Ilyas Labi dhe Bledar Skënderi. Kërkesa e tij për të dëgjuar 3 ish zyrtarët u pranua nga gjykata e krimeve të rënda, ndërsa Zoto thotë se është i pafajshëm. Ish ministri i drejtësisë Ylli Manjani dhe 2 ish zëvendës drejtorë të përgjithshëm të burgjeve janë thirrur për të dëshmuar nga gjykata e krimeve të rënda për llogari të procesit ndaj Artur Zotos, ish drejtori i përgjithshëm i burgjeve nga viti 2013 deri në 2016. Përveç Manjanit janë kërkuar nga avokatët e Artur Zotos edhe Bledar Skënderi, ish zëvendës drejtori i përgjithshëm si dhe Ilyas Labi, që ka mbajtur të njëjtën detyrë, por që gjithashtu ka edhe statusin e dëshmitarit të drejtësisë. Rrëfimi i 3 ish zyrtarëve u kërkua në seancën e radhës nga mbrojtja pas pretendimeve të Artur Zotos, se është i pafajshëm. Që nga muaji i shkurt kur u arrestua ish zyrtari Artur Zoto, komgulse zëvendësi i tij Ilyas Labi, e ka montuar çështjen dhe ka gënjur drejtësinë për të shpëtuar nga burgu. Ilyas Labi, i prangosur më herët dhe që më pas u ndryshua masa për shkak të bashkëpunimit, del në përgjime duke bërë pazar për tenderin e ushqimeve për të dënuarit. Ish zëvendës drejtori i përgjithshëm Labi nga ana e tij dëshmon se 20% e tenderit e ka kërkuar në emër të drejtuesit, version që kundërshtohet prej Zotos me argumentin se ata të dy nuk komunikonin prej muajsh me njëri tjetrin. Prokuroria e krimeve të rënda pretendon se në tenderin e ushqimeve për burgjet ekziston një aferë korrupsioni, përderisa administratorët e kompanive komunikojnë për t'i paguar 2 milion lek Ilyas Labit në mënyrë që ai t'i ndihmonte gjatë prokurimit. Vëllai i shënjestrës e atentatit të fundit në Vlorë është dënuar nga gjykata me 35 vjet burgim për masakrën e Çoles, vrasjen e 3 fish që ndodhi në prill të 2015 në këtë qytet. Aleksandr Lana i kërkoi gjykatës kushtetuese të rihap gjyqin ndaj tij me pretendimin se janë shkelur të drejtat gjatë gjykimit nga të 3 shkallët. Aleksandr Lana, i vëllai i Ferdinandit, i cili mbeti i plagosur pas një atentati që u bë të dielën e kaluar në qytetin e Vlorës, i kërkon gjykatës kushtetuese të vendosë rihapjen e gjyqit ndaj tij për shkelje të drejtave të njerëzit. Aleksandr Lana është shpallur fajtor për vrasjen e 3 të rinjve në prill të vitit 2015 në Vlorë dhe është dënuar me burgim të përjetshëm, e më pas me 35 vite burgim nga të 3 shkallët e gjyqësorit në Shqipëri. Por sipas avokatëve të Lanait dhe 2 bashkëpunëtorëve të tij në këtë krim, Bertil Aliajt dhe Ani Begaj, që janë dënuar me nga 22.5 vite burgim, të panderurve u janë mohuar të drejtat kushtetuese gjatë gjykimit të tyre. Ditën e njëjtë gjykata kushtetuese ka marrë në shqyrtimi jashtë seance pretendimet e të dënuarve, sipas të cilëve u është cënuar standardi i arsyetimit të vendimit nga të 3 shkallët e gjyqësorit, është cënuar e drejta e aksesit dhe ankimit, është cënuar e drejta kushtetuese e mbrojtjes, si dhe është cënuar prezumimi i pafajësisë. Të gjitha këto pretendime janë kundërshtuar nga prokuria e përgjithshme, ndërsa në një tjetër datë, gjykata kushtetuese pritet të shprehet me mendim për këto kërkesa. Familja Aleksandrit për vitit 1998 ka një histori konfliktesh dhe akmarrësh që nisin me një zinxhir vrasjesh në Selenic. Babai i Aleksandrit është vrarë si pasojë këtyre konflikteve, ndërsa të dielën e kaluar në një atentat, mbeti i plagosur rënd edhe vëllai i Aleksandrit Ferdinandi, të cilit u rrezikua dhe jeta e djalit që kishte me vete në mjetin ku po udhtonte. Gjykata e Durrësit vendosi sot masën e sigurisë arrest me burg për Mariel Fierzën dhe detyrim paraqitjeje për shokun e tij Gentian Derjaku. Të rinjt u arrestuan 2 ditë më parë gjatë operacionit Vjeshtë 2017, teksa lëviznin të armatosur në qytet me një automjet tip Porsche që u sekuestrua nga policia së bashku me 2 armët e zjarit të llojit pistolet. Seanca gjyqësore u zhvillua në masa të larta sigurie, ndërkohë që 30 vjeçari Fierza deklaroi se kishte gjetur armën dhe ditën e arrestimit nga policia ishte nisur për ta dorëzuar atë në komisariat. Ndërkaq arma tjetër ishte në pronësi të Derjakut, i cili zotëronte një leje për mbajtjen e saj vetëm në banesë të firmosur nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit në prill të këtij viti. Me kërkesë të prokurorisë së Vlorës, gjykata e këtij rrethi ka vendosur sekuestro mbi 3 apartamente në qytetin Bregdetar, pasi dyshohen se janë blerë me të ardhura nga aktivitete kriminale. Apartamentet, vlera e të cilëve është 200.000 euro, ndodhen në lagjen Pavarësia dhe në zonën e ujit të ftohtë. Ato janë në emrin e një 35 vjeçare nga Vlora, e cila dyshohet se të ardhurat për blerjen e këtyre pasurive i ka siguruar nëpërmjet ushtrimit të prostitucionit në Belgjik. Hetimet për këtë rast kanë nisur me iniciativë të organeve ligjzbatuese.
Nëse prokuroria do të vërtetoj para gjykatës përjardhjen kriminale të këtyre të ardhurave me të cilat janë blerë apartamentet, atëherë këto prona rrezikojnë konfiskimin dhe kalimin në llogari të shtetit. Policia e Shkodrës sekuestroi 118 doza kokainë dhe arrestoi një 26 vjeçar. Njeriu i kishte fshehur ato në trup dhe kishte dalë për t'i shitur në qytet, ndërsa pjesa tjetër ju gjet në banesë. Policia e Shkodrës sekuestroi 10 doza kokaine gjatë operacionit të koduar Pedonalia. 26 vjeçarit Blerim Harusha i u gjetën plot 118 doza kokainë gjatë kontrollit në trup dhe në banesë. Struktura për hetimin e narkotikët trafiqit në bashkëpunim me Komisariatin e Policisë Shkodër, sonte ka finalizuar një operacion në lidhje me shitjen dhe shpërndarjen e lënë narkotike, kryesisht lënë narkotike të dyqura kokainë. Por vazhdojnë veprimet për dokumentimin e plotë të pjesëtarëve të tjerë në këtë aktivitet kriminal. Lënda narkotike e mbështjell me letër dhe në kuti shkrepse ishte gati për shitje kur i riu u kap gjatë kontrollit në shëtitoren e qytetit. Prej disa muajsh Harusha ishte në vëzhgim dhe përgjim ambiental. Shpërndarësi i kokainës kishte marrë një hyrje pallati me qira, të cilën e përdorte për magazinimin dhe paketimin e lëndës narkotike. Shefi i operacionit ndërkombëtar të monitorimit, Genoveva Ruiz Calavera, ishte në Tiranë për të marrë pjesë në inaugurimin e godinës së vettingut tek ish lidhja e shkrimtarëve. Në këtë godinë do të qëndrojnë bashkë me ndihmësit e tyre edhe 8 vëzhguesit ndërkombëtar, gjyqtar dhe prokuror europian e amerikan. Organet e vettingut po plotësohen me staf dhe ende nuk kanë nisur punën për rivlerësimin e njerëzve të drejtësisë, por Calavera i nxiti ata për një fillim të qëndrueshëm të një procesi të plotë të hollësishëm. Në takimin me të gjithë anëtarët e institucioneve të vettingut dhe vëzhguesve ndërkombëtar, shefi i ONM-s shprehu besimin se puna e tyre do të sjellë ndryshim pozitiv në Shqipëri. Lulzim Basha pranoi për herë të parë në Top Story se përgjegjësia për rezultatin e zgjedhjeve parlamentare të 25 qershorit që mori Partia Demokratike ishte e tij. Duke komentuar zhvillimet e brendshme në PD, Basha pohoi se nuk ka dhe nuk do të ketë fraksione. Kreu i Demokratëve ripërsëriti edhe një herë vendosmërinë për të luftuar krimin, i cili sipas tij ka kapur qeverinë. Për herë të parë, kreu i opozitës Lulzim Basha pranoi se përgjegjësia për rezultatin e zgjedhjeve të 25 qershorit ishte e tij. Përgjegjësia kryesore për rezultatin e zgjedhjeve natyrisht i takon kryetarit, më takon mua. Dhe unë e kam bërë këtë proces analize, sepse nuk mund të ikja edhe gjatë procesit të zgjedhjes për kryetarit të Partisë Demokratike. E kam bërë fare të qartë që nëse dikush duhet të analizoje gjatë atij procesi, isha unë dhe përgjegjësitë e mia si kryetar. Për pjesën që i takon Partisë Demokratike, pra për pjesën, le të themi, objektive brenda nesh, se mos harroni se ne dolëm nga një luftë, I themi zgjedhje, po ishin një luftë me krimin organizuar të lidhur në aleancë me kundërshtarin politik. Pra ka dhe një faktor objektiv, por për sa i përket faktorit të brendshëm, padyshim që përgjegjësia kryesore është e kryetarit, është e imja. Basha u ndalte tek lëvizja e nisur për reformimin e Partisë Demokratike. Nuk marr përsipër të komentoj asnjë antar të Partisë Demokratike, asnjë bashkim antarësh të Partisë Demokratike, të cilët mund të kenë një mendim për aksionin politik, mund të kenë një mendim për platformën e Partisë Demokratike, mendim i cili pastaj duhet siguruar që të ketë rrjedhën e vet për të kthyer në vendim të Partisë Demokratike ose për të pasuruar ose për të hedhur poshtë përmes rregullave që Partia Demokratike ka. Nuk paraqyjoj askënd. Po është e rëndësishme të kuptohet që këtu fjala fraksion ka një inflacion me përdorimin e kësaj fjale. Nuk ka e nuk mund të ketë fraksion kur ti vjen me propozime për ndryshime statutore apo propozime tjera që kanë të bëjnë me procesin e mirë qeverisjes Partisë Demokratike. Kreu Demokrat ripërsëriti edhe një herë vendosmërinë për të luftuar krimin, i cili sipas tij ka kapur qeverinë. Nuk zgjidhet asgjë në Shqipëri. Asgjë nuk zgjidhet dot. Asaj korrupsioni i vogël i administratës pa zgjidhur kokën e qelbur, pa shkëputur lidhjet e krimit me politikën. Dhe natyrisht këtu janë të ftuar të gjithë ata aktorë politik, shoqëror, media, gazetar, shoqëri civile, qytetar të thjesht, sepse pa e fituar këtë betejë, Shqipëria nuk ka të ardhme. Edi Rama dhe Lulzim Basha replikuan në rrjetet sociale kur shefi qeverisë akuzoi opozitën se po mbron informalitetin pas qëndrimit të Bashës në Top Story kundër vendosjes së TVSH-s për biznesin e vogël. Kryeministri tha se kjo është një masë që mbron njerëzit e zakonshëm dhe se vendosja e TVSH-s për çdo biznes do të thotë jepet fund mashtrimit me lekët e popullit. Edi Rama shkruan se biznesi i vogël do të vijojë të ketë zero tatim fitimin, por do të duhet marrë çdo mall me faturë dhe të shes çdo mall me kupon. Sipas kryeministrit, kjo do të thotë se askush nuk mund të hajë më pas shpine
shërbime, as konsumatorin, as shtetin dhe se gjithkush do të ketë atë që meriton. Por kreu i opozitës e akuzoi kryeministrin se ka vënë qeverinë në shërbim të oligarkëve kundër interesit të qytetarëve. Në vend që të kërcënojë supermarketet e vegjël, Edi Rama duhet të thotë shqiptarëve sa para u ka dhënë nga buxheti i shtetit oligarkëve këto 4 vite me koncesionet, me ilaçet, me naftën, ndërtimet dhe telekomunikacionet. Lulzim Basha thot se Rama nuk i tregon dot këto fakte dhe as taksat që oligarkët kanë paguar në buxhet, sepse sipas tij ato zbulojnë një të vërtet kriminale, zhvatjen e pamëshirshme të njerëzve të thjeshtë për pasurimin e Edi Ramës dhe klientëve të tij. Vetëm administrata tatimore i merrte biznesit mbi 11.000 ditë pune në vit për lëshimin e vërtetimeve që kërkonin institucionet publike. Me urdhrin e ri të Ministrisë Financave, gjithçka do të gjenerohet në mënyrë elektronike dhe bizneset nuk do të trokasin më për 9 vërtetime në dyert e tatimeve. Në listën e dokumenteve që institucionet publike nuk do t'i kërkojnë më biznesit janë dhe 9 vërtetime që lëshojnë nga administrata tatimore. Sipas drejtorit të shërbimit për tatim paguesit Artur Papajani, kjo mas letëson bizneset nga qindra mijë vizita fizike në sportelet e tatimeve. Janë rreth 270.000 të tilla që jep administrata. Të paktën për 2016 që ka dhënë administrata tatimore, imagjinoni 270.000 vizita do të eliminohen në sportelet tona, duke bërë diçka virtuale. Me urdhër të Ministrit të Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmetaj, nga java e ardhshme këto dokumenta do të gjenerohen nga vetë institucionet publike përmes portalit i Albania. Tatimet kanë llogaritur dhe kohën që i kursehet biznesit në një vit. Bëhet fjalë për mbi 5 milion minuta ose 11.500 ditë pune që kursehen tërësisht nga tatim paguesit. Bizneset nuk do të paraqiten më tek tatimet edhe kur këto dokumenta i kërkohen nga institucionet jo qeveritare si ambasadat apo organizatat e ndryshme ndërkombëtare, por mund t'i printojnë ato nga kompjuteri i tyre. Hyrja është e thjeshtë fare, mjafton me të logohet me ID-n e vet dhe në listën e dokumenteve që do paraqiten për administratën tatimore të vërtetimet, ai mund të çekojë vërtetimin që do, që është interesuar dhe në moment mund ta printojë nga portali i tij, nga ordinatori i tij. Ata individ që nuk kanë mundësinë apo kapacitetet logjistike të printojnë vetë dokumentat, mund të paraqiten pranë sporteleve të tatimeve dhe do i printohen nga punonjësit e administratës. Guvernatori i Bankës Gent Sejko deklaroi se ndryshimi i politikës nga Bashkimi Evropian për të ngadalësuar procesin e zgjerimit ka dëmtuar ekonomitë e vendeve të Europës juglindore, përfshirë edhe Shqipërinë. Sipas tij, aspiratat për integrim në BE kanë qenë nxitës i rëndësishëm për reforma ekonomike në vendet kandidate të rajonit, por pas krizës së vitit 2008, procesi i zgjerimit është ngadalësuar dhe kjo ka patur efekte negative në vendet e Ballkanit, duke frenuar rritjen e të ardhurave dhe parafrimin e mirëqenies me Bashkimin Evropian. Kreu i Bankës së Shqipërisë deklaroi se institucionet e BE-s mund ta lehtësojnë zhvillimin ekonomik të Ballkanit përmes ofrimit të udhëzuesve transparent dhe objektivave të qartë për integrimin, si dhe duke monitoruar në mënyrë të vazhdueshme progresin e vendeve kandidate. Ashtu si që ishte rënë dakord, pas takimit të zhvilluar një javë më parë në Vlorë, një përfaqësi e banorëve të Imarës u takuan sot me kryetarin e bashkisë Jorgo Goro dhe ministrin e infrastrukturës Damian Gjiknuri dhe të kulturës Mirela Kumbaro lidhur me planin e përgjithshëm vendor të Imarës. Ministri Gjiknuri ka njoftuar se do të ngrihet një grup pune për të pajisur me certifikata pronësie banorët e prekur nga ky plan. Edhe pse ishte rënë dakord që më parë që të pranishëm në takim do të ishin një përfaqësi e banorëve, shumë qytetarë u mblodhën pranë mjediseve ku do të zhvillohej mbledhja dhe kërkuan që të gjithë të merrnin pjesë në takim. Forca të shumta policie siguruan rendin dhe qetësinë rreth stadiumit të Imarës. Në ndihmë të policisë lokale kishin ardhur edhe forca policie nga Vlora. Prishja e ndërtimeve në kuadër të këtij plani është shoqëruar me protestën e banorëve, por edhe me reagime nga Athina zyrtare. Projekti përfshin ndërtimin e shëtitores dhe zgjerimin e disa hapësirave publike. Qeveria shqiptare është e vendosur që projekti të vazhdojë, por njëkohësisht të gjithë banorët e prekur, qofshin këta me ndërtime apo qofshin këta që kanë troje apo toka, do të kompensohen sipas legjislacionit fuqi. Ishin dakord banorët me këtë propozim? Në përgjithësi banorët e panë këtë shumë pozitive, pra pjesën, po tash aty brenda ka dhe individ që përfaqësojnë parti politike, përfaqësojnë shoqata të caktuara. Kuptohet që Imara ka probleme më të mëdha me pronësitë. Dhe këtu nuk duhet ju them gjithë qytetarëve që çështjet e pronësisë së Imarës, si shumë vende të tjera të Shqipërisë, por sidomos në Imarë, do të trajtohen në vitet në vijim.
Pas publikimit të raportit të Agjencisë Britanike lidhur me cilësinë e universiteteve në Shqipëri, Universiteti i Tiranës ka mbledhur senatin akademik të tij, ku pas janë shqyrtuar rekomandimet e bordit të akreditimit. Senati vendosi ngritjen e një grupi pune të përbërë nga senatorë, përfaqësues të gjitha fakulteteve dhe studentëve, i cili do të punojë për përgatitjen e një plan veprimi për të përmbushur brenda afatit të përcaktuar të gjitha rekomandimet. Senati akademik i Universitetit të Tiranës sqaron se Universiteti i Tiranës është tashmë i akredituar, por me rekomandime për të përmbushur brenda një periudhe një vjeçare. Ky është akreditim institucional që përfshin aspektet teknike të funksionimit të institucionit dhe jo programore apo akademike. Dhurata Myrtollari, mësuese tek Shkolla Kushtrimi i Lirisë në Tiranë, u shpall mësuesja e vitit. Çmimi u dorëzua nga ministrja Lindita Nikolla, e cila tha se gjatë këtij mandati pagat e mësimdhënësve do të rriten deri në 40%. Për herë të parë në Shqipëri është ndarë çmimi kombëtar mësuesi i vitit që jepet atyre që dallojnë përgjegjësitë që sjellin në mësimdhënie. Çmimi kombëtar mësuesi i vitit në Shqipëri për vitin 2017 e merr zonja Dhurata Myrtollari, e cila është dhe fituese e çmimit të parë. Për mua të jesh mësues është nder dhe privilegj. Një mësues i mirë kur nuk duhet të pushojë së mësuari, së zhvilluari profesionalisht për t'u përshtatur kohës dhe situatave. Sa më të përditësuar që të jemi secili prej nesh, me ndryshimet dhe risitë e kohës, aq më të lehtë do ta kemi dhe procesin e mësimdhënies, aq më të lumtur do t'i bëjmë nxënësit tanë, familjet e tyre dhe gjithë komunitetin. Çmimi mësuesi i vitit jepet në bazë të një konkursi ndërkombëtar. Ky është një proces që vijon edhe ndërkombëtarisht dhe dhurata do të jetë një ndër mësuesit e gjithë më të mirë gjithë botës që do të kenë fazën tjetër të konkurimit dhe për cilën ne jo vetëm do bëjmë tifo, por do shpresojmë që ajo do ta përfaqësojë dinjësisht mësuesin e Shqipërisë. Ministri e Arsimit tha se gjatë këtij mandati do të vijojë rritja e pagave për mësuesit. Po është një premtim i programit të qeverisë për rritjen e pagës së mësuesve që do të arrijë deri në nivelin e 40% rritje të pagës aktuale. Bashkia e Tiranës hapi një çerdhe të re në zonën e komunës së Parisit, një investim ky munguar prej vitesh, siç e cilësoi kryebashkiaku Veliaj në një nga zonat më të populluara të kryeqytetit. Veliaj tha se ky është një investim për gjeneratën tjetër. Bashkia e Tiranës ka inauguruar çerdhen e re në zonën e komunës së Parisit, një nga më të mbipopulluarat të kryeqytetit. Veliaj tha se hapja e saj ka qenë një nga kërkesat kryesore të banorëve të kësaj lagje. Më vjen mirë që puna e ditës sotme, për të pasur çdo ditë një punë konkrete, ishte hapja e kësaj çerdhe të re. Prindrit na kanë besuar gjën e tyre më të shtrenjtë, dritën e syrit. Dhe kjo është arsye pse ne të gjitha burrat dhe gra marrim kaq seriozisht. Veliaj lajmëroi se Bashkia e Kryeqytetit po planifikon që të gjitha shkollat e reja do të jenë me sistem parashkollor të integruar. Që në të gjithë shkollat e reja që ne do të bëjmë me procesin e 16 shkollave, ne do të kemi dhe arsimin parashkollor, pra një pjesë, një seksion i shkollës do të ndahet veç kryesisht për çerdhe dhe për kopsht, dhe pastaj i gjithë cikli vërtet ndodh brenda një godine, por me trajtim të veçantë dhe me kategori të veçanta. Kështu që brenda vitit tjetër Tiranës do të shtohen mbi 10 çerdhe dhe kopshte të rinj brenda territoreve të shkollave të reja, pra të kampuseve të rinj arsimor. Tashmë bashkia po shqyrton një tjetër mundësi, që krahas investimeve për ndërtimin e çerdheve dhe kopshteve të reja, të marrë edhe hapësira të tjera me qira për t'i vënë në dispozicion të fëmijëve, nisur nga kërkesat e larta të prindërve. Ne kemi filluar të shohim në qytet nëse mund të marrim direkt me qira godina që tashmë janë të përshtatura si shtëpi të mëdha për të transformuar pastaj në çerdhe 2 ose 3 katëshe. Kështu që ne do të vazhdojmë një proces skautizmi në gjithë qytetin për të gjetur në zonat ku ne kemi kërkesën më të lartë banesa të ngjashme, pra shtëpi të ngjashme që mund të konvertohen me pak punë në çerdhe apo në kopshte. Tirana bëhet gati për maratonën e 15 tetorit, aktivitetit më të madh sportiv që është zhvilluar ndonjëherë në Shqipëri. Bashkia i fton të apasionuarit për të regjistruar në këtë garë me për masa ndërkombëtare dhe thotë se ka marrë të gjitha masat për këtë organizim. Për të dytin vit radhazi në kryeqytet do të zhvillohet gjysmë maratona e Tiranës, por këtë radhë ajo është certifikuar dhe pritet të marrin pjesë qytetarë nga vende të ndryshme. Këtë vit e veçantë është që është e certifikuar nga Federata Europiane e Atletikës. Për këtë arsye kemi një pjesëmarrje të jashtëzakonshme edhe nga të huajt, jo vetëm nga vendet fshinje, por edhe nga Afrika. Kemi deri tani kemi 2000 regjistrime. Pritet që deri në datë 8 tetor që mbyllen regjistrimet të shkojë numri deri në 2500. Gjysmë maratona e Tiranës zhvillohet për 3 kategori. Janë atletët profesionistë, të cilët do të përshkojnë një distancë prej 21 kilometër, duke u nisur nga sheshi Nën Tereza,
duke kaluar në qendër, më pas në unazën e vogël, bulevardi Zogu i parë për të kthyer tek ish stacioni i trenit, duke vijuar pas Muzeut Kombëtar tek Banka e Shqipërisë në rrugën e Kavajës për të kthyer tek Tirana Parking, sërish tek Banka e Shqipërisë drejt sheshit Nën Tereza. Ky itinerar do të përshkohet nga atletët profesionist 3 herë me radhë. I njëjti itinerar, por pa u futur në rrugën e Kavajës, do të përshkohet 2 herë në një distancë 10 km nga vrapuesit amator dhe po ky perimetër do të përshkohet vetëm një herë nga personat me aftësi të kufizuara. Ndërkohë, regjistrimet vijojnë deri këtë të diel. Në datat 13 dhe 14, ata që janë regjistruar tani më, duhet të paraqiten në sheshen Skënderbej për të tërhequr numrin që ata do të kenë në garë. Fituesit e kësaj gjysmë maratone do të shpërblehen me çmimet përkatëse sipas vendit ku do të renditen. Dukej se Nobelin e paqes këtë vit do ta merrnin Ministri i Jashtëm i Iranit dhe shefja e diplomacisë europiane për rolin në arritjen e marrëveshjes bërthamore, por Komiteti i Çmimit prestigjioz zgjodhi të nderonte organizatën globale që lufton për zbatimin e traktatit për ndalimin e armëve atomike, me 468 organizata partnere në 101 vende të botës. Shumë mendonin se Nobelin e sivjetshëm të paqes mund ta merrin shefi i diplomacisë iraniane Mohammad Javad Zarif dhe përfaqësuesja e politikës së jashtme të BE-s Federica Mogherini për rolin e luajtur në arritjen e marrëveshjes bërthamore me Iranin. Por Komiteti i Çmimit prestigjioz zgjodhi të nderonte organizatën globale që lufton për implementimin e traktatit mbi ndalimin e armëve atomike. Jetojmë në një botë ku rreziku i armëve nukleare është më i madh nga sa ka qenë për një kohë shumë të gjatë, tha kryetarja e Komitetit Norvegjez të Nobelit, Berit Reiss-Andersen, ndërsa shpjegonte arsyet e vendimit të tij. Kjo organizat po e merr çmimin për punën e bërë drejt tërheqjes së vëmendjes ndaj pasojave katastrofike humanitare që ka përdorimi i çdo arme bërthamore, si dhe për tentativat e tij novatore për të arritur ndalimin e armëve të tilla. Shumë shpejt erdhi edhe reagimi vetë grupit të nderuar me çmimin prestigjioz. Në fillim mendova se mos ishte ndonjë reng, por ne ndihemi padyshim thellësisht të nderuar. Ky është një homazh gjigant për të mbijetuarit e shpërthimeve nukleare në Japoni e për viktimat e testeve atomike në Ishuit Marshall, në Kazakistan, Algjeri, Shtetet e Bashkuara e në mbar botën. Çmimi kërkon të jap një shtysë të re çështjes së çarmatimit nuklear, në kohën e tensioneve në rritje ndërmjet Washingtonit dhe Penjanit, dhe paqartësisë që rrethon fatin e marrëveshjes së vitit 2015 mes Iranit dhe fuqive të mëdha për kufizimin e programit të tij bërthamor. Një vajzë që ishte në koncertin e Las Vegasit gjatë masakrës thotë se iPhone-i i saj shpëtoi jetën. Foto e telefonit me plumb është hedhur në rrjet, ndërsa zbardhen të tjera detaje për planet djallëzore.